Përshëndetje shikues të nderuar, po japim lajmet në televizionin Tema. Fillimisht ju ftoj të ndjekim një përmbledhje të ngjarjeve kryesore të ditës. Shqiptarët e Luginës të trajtohen si serbët në veriun e Kosovës, tha Rama në Preshev. Sindikata kërcënon ketësin me blokad. Aparati mamografik së shpejti edhe në Ferizaj. Shqiptarët e Luginës së Preshevës e kanë pritur sot kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Në fjalimin e tij, kryeministri Rama u zotua se Shqipëria nuk do të harrojë asnjë shqiptar kudo që jeton, që ai të jetojë i lirë i barabartë me të tjerët dhe me vizionin e arritshëm. Shqiptarëve të Luginës u premtoi shkollim në Universitetet e Shqipërisë, dyfishim kuotash në Fakultetin e Mjekësisë dhe kuota pa limit në degët e tjera. Rama bëri të ditur se tashmë është arritur një marrëveshje me kryeministrin serb Vučić për njohjen e reciproke të diplomave. Por Rama nuk e la pa përmendur dallimet në shkallën e zhvillimit të zonës ku banojnë shqiptarët në Serbi. Siç u shpreh ai, shqiptarët e Luginës nuk bën të kenë më pak të drejta se serbët në veriun e Kosovës. Më herët Rama ishte në kuvendin komunal të Preshevës ku mori edhe titullin qytetar nderi. Liderët e shqiptarëve të Luginës së Preshevës, por edhe shqiptarët e atjeshëm, e pritën me entuziazëm vizitën e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama. Siç raporton agjencia lajmeve Preshevë Jon, pjesa më e madhe e udhëheqësve politik të shqiptarëve të Preshevës janë shprehur se Ramën e presin si kryeministrin e tyre. Ata thonë se kjo do të ndikojë pozitivisht në realizimin e të drejtave të shqiptarëve që jetojnë në Serbi. Vizita do të krijojë një dozë shumë të madhe të sigurisë së shqiptarëve në këto troje dhe në këtë drejtim do të kuptohet se shqiptarët e Preshevës nuk janë të lënë pas dore nga shteti i tyre am, është shprehur kryetari i komunës së Preshevës Ragmi Mustafa. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka falendëruar mira kosovarë që dolën përgjatë rrugës për ta përshëndetur derisa po kthehej nga Serbia. Për Shqipëri përmes Kosovës me zemrën plot, falmira shqiptarve që dolen përgjatë rrugës për të na përshëndetur. Faleminderit përulsisht ka shkruar Rama në rrjetin social Facebook. Rama është përshëndetur dhe falendëruar nga mira shqiptar të Kosovës për paraqitjen e tij në konferencën për media në Beograd, ku tha se pavarësia Kosovës është realitet që duhet të pranohet nga të gjithë. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri, Frederica Mogherini, komentoi vizitën historike të kryeministrit shqiptar në Beograd, duke e quajtur shenjë të një ndryshimi pozitiv për dialogun rajonal në Ballkanin Perëndimor. Vizita dyditore duhet të përfaqësojë një pikë kthese në marrëdhëniet midis dy vendeve. Ne presim që të dy liderët të tregojnë vendosmëri të përtërir dhe guxim politik të shohin për të ardhmen dhe për të rindërtuar marrëdhëniet pas kaq shumë vitesh, vlerëson shefja e re e diplomacisë evropiane. Në vazhdim ju ftoj të ndiqni disa informacione nga vendi dhe rajoni të përmbledhura në blok. Punëtorët e kompanisë kosovare për distribucion dhe furnizim me energji elektrike i kanë dhënë edhe 4 javë fat menaxhmentit të kësaj kompanie për realizimin e kërkesave të tyre, për ngritje të pagave, sistemim të punëtorëve si dhe zbatimin e kontratës kolektive. Në të kundërtën, sindikalistët paralajmërojnë grevë të përgjithshme dhe bllokim total. Kryetari i Bashkimit të Sindikatave të Pavarura të Kosovës, Haxhi Arifi, tha se i përkrahin kërkesat legjitime të punëtorëve të Kecit. Në rast të mosrealizimit të kërkesave, Arifi thotë se do të jenë të pashmangshme grevat e përgjithshme dhe blokada nga të cilat do të pësojnë të gjithë. Është vazhduar masa e paraburgimit edhe për 30 ditë për 8 mjekët dhe një teknik mjekësor të cilët dyshohon se janë përfshirë në mashtrime të pacientëve me stenta, duke i dërguar këta të fundit nga QKUK-ja në klinika private. Lajmin e ka konfirmuar për kallzo.com Besnik Berisha, avokati i njërit prej të arrestuarve. Ai ka deklaruar se masa e paraburgimit është bazuar në kërkesën e prokurorisë me arsyen se akoma ekziston dyshimi i bazuar si rreziku i pengimit të procedurës, rreziku i ikjes dhe rreziku i përsëritjes
mbrojtje së veprës penale, tha avokati Berisha. Ai ka treguar se prokurori special Besim Kelmendi ka bërë rikualifikim të veprës penale krim i organizuar. Mjetët e rastit Stenta janë arrestuar me 9 tetor nga policia e Kosovës, ndërsa më 10 tetor atyre u është saktuar masa e paraburgimit prej 30 ditësh. Në Muzeun Etnologjik të Kosovës është prezentuar katalogu Promovimi i Diversitetit Kulturor në Kosovë, i cili do të ofroj mundësi për njohjen e traditave dhe diversitetit kulturor në vend. Vjollca Aliu, drejtoresh në Departamentin e Trashëgimisë Kulturore në Ministrinë e Kulturës, tha se katalogu synon të promovojë trashëgimin kulturore. Ndërkaq etnologu Ug Gjema tha se ky katalog ofron mundësi për të interesuarit që të njihen me traditat dhe vlerat kulturore në Kosovë. Publikimi i këtij katalogu është projekti Ministrisë së Kulturës, i cili është përpiluar dhe botuar mendimin e Bashkimit Evropian dhe Këshillit të Evropës. Një aksident i rënd rrugor i cili ka marrë jetën 3 personave ka ndodhur sot në rrugën e Kombit. Në këtë aksident që ka ndodhur rreth orës 15 në zonën e Kuksit, kanë humbur jetën 3 persona dhe 2 të tjerë kanë shpëtuar vetëm me lëndime. Aksidenti ku janë përplasur 2 vetura, një Volkswagen dhe një BMW me targa të Kosovës, ka ndodhur në urën e uzinës në Gjegjan të Kuksit. Viktimat mësohet se janë pjesëtarë të një familje nga Kosova, një vajzë, një djalë dhe një grua. Sipas policisë, shkaku i aksidentit është bërë një parakalim i gabuar dhe shpejtësia e lartë. Vazhdojmë me informacionet të tjera. Partia Demokratike Dega në Ferizaj reagoi sot ndaj punësimit pa konkurs të bashkëshortes së kryetarit të Ferizajt Muharrem Sfarqa si stomatologe në Qendrën për Edukim dhe Arsimim në Dubrav të Ferizajt. PDK ja shep për të madhe kryetarit Sfarqa që po i shfrytëzon marrëveshjet me Caritas Kosovën për t'i punësuar antarët e familjes. Partia Demokratike në Ferizaj në konferencën e sotme për media reagoi për punësimin e bashkëshortës së kryetarit Sfarqa si stomatologe në Qendrën për Edukim dhe Arsimim në Dubrav të Ferizajt. Drejtues të kësaj partie opozitare than se në kohën kur shumë mjek dhe motra medicinale presin për të punësuar, kryetari Ferizajt shfrytëzon marrëveshjet me Caritas Kosovën për t'i punësuar antarët e familjes. Është punësuar në shëndetësi, dhe tëtë si stomatologe. Pamvarsisht që kemi sot shumë qytetar ose shumë mjek stomatolog të rinjë të cilët kanë diplomuar ndërsa sot sillen. Edhe vetë projekti me Caritasin ka qenë qëllimi kryesor që mjekët dhe stomatologët mos anën ose thjesht punësojnë në për institucione publike ose në për qendrat kryesore të familjarë. Pra ndaj kjo rast mendoj që është jo i mirë edhe për kryetarin, por do të ishte shumë më i mirë që të punësohen aty shumë të rinjë që sot kanë kryer fakultetin e mjekësisë, se sot të punësohen të afërm të kryetarit të komunës. Çfarë sot ajo ka stomatologjinë dhe thjesht ka konkurruar për një vend? Po me gjithat nuk është bë, s'po ku ju e dini që nuk është bë me një konkurs publik, po është punësuar në mënyrë që shenë duke punësuar të gjitha rastet e tjera që janë të ndodhur në komunën e Ferizaj. Pa konkurs, pa procedura, pa kriteret e caktuara. Me të marrë vesh që komunarët kanë marrë vendim për rënimin e Orkullës në Ferizaj, PDK kritikoi qeverin Sfarqa për këtë vendim dhe skandale tjera të një pasnjëshme. Ideja për rënimin e këtij objekti që ishte ndërtuar në kohën e qeverisjes së PDK-s për këtë subjekt është e papranueshme. 31 gusht me hyrjen fuqi të ligjit të ri të ndërtimit, besoj që pushteti do ta kishte bërë, po të ishim ne në pushtet, do ta kishim bënë një vlerësim profesional. Jo rënim të këti objekti, po një vlerësim profesional se a ka rrezikshmëri, do të kishim bërë një vlerësim profesional prej inxhinierëve se çfarë ose inxhinierëve dhe njerëzve të kulturës se a ka vlera kulturore kjo objekt, por konsideroj që më mirë do të ishte legalizimi dhe renovimi i këti objekti, Orkullës. Në këtë konferencë, partia më e madhe opozitare në Ferizaj kritikoi pushtetin aktual për mos realizimin e asnjë projekti për krijimin e hapësirave të gjelbra dhe hapësirave të tjera publike, por sipas tyre u degraduan edhe ato ekzistueset. Më në fund, Ferizaj do të ketë mamografin për zbulimin e kancerit të gjirit. Për nesër është paralajmëruar në nënshkrimi kontratës me firmën Medica nga Prishtina, e cila e ka fituar tenderin për këtë aparat shumë të nevojshëm. Mamografi do të kushtojë 22.000 euro dhe do të paguhet nga buxheti i komunës.
Më në fund, zyra prokurimit në Ferizaj i kreu procedurat për projektin e shumë pritur të mamografis. Drejtues të kësaj zyre njoftuan se nesër do të bëhet në shkrimi kontratës me firmën Medica nga Prishtina, e cila edhe fitoj tenderin për sjellin e këtij aparati mësë të domosdoshëm për zbulimin e kancerit të gjirit. Me rastin e në shkrimit kontratës, ne do t'i caktojmë edhe një afat liferimi, ku do të caktohet afati i furnizimit me aparat. Ekziston edhe një marrëveshje tjetër që pranim dorëzimi i aparatit duhet bëhet me komision, duhet kemi një obligim edhe ndaj KRPP-s që me i ftu me rastin e pranimit dhe kompletimit dokumentacionit të aparatit ashtu qysh është kërku dhe qysh kanë qenë të shënume. Për blerjen e aparatit mamografik për qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Ferizaj, janë interesuar edhe gratë deputete të kuvendit komunal. Ato u zotuan se do të organizojnë aktivitete për rritjen e vedijes për rrezikun dhe veprimet konkrete që duhet të ndërmerren për zbulimin e hershëm të kancerit të gjirit. Unë personalisht do doja ta bëja, është të sensibilizojmë gratë në për zonat rurale të Ferizajt. Jo, nuk është fjala për gratë të qytetit tonë. Gratë në qytet janë të disune shumë herë ma shumë edhe kanë mundësi shumë ma shumë për çku deri te mamografi ose për çku deri në ambulancën e qytetit. Ndërkohë që në për zonat rurale as edhe nuk janë të vedisune gratë që duhet ta bëjnë një mamograf, as nuk e din cilën moshë bëhet mamografi dhe as nuk e din distancën kohore sa herë duhet bëhet një mamograf gjatë jetës e tyre, dhe kjo do të ishte ajo që unë do të pretendoja ta bënim. Vjen mirë që më në fund qyteti Ferizajt po bëhet me mamografinë në ÇKMF, edhe pse ky proces ka qenë tejet i vonuar, kështu që pres që tash tutje të bashkëpunojmë sa më shumë, ne si asambleistë të kuvendit komunal në Ferizaj, që të kemi një bashkëpunim më të fortë, më të fuqishëm, edhe të sensibilizojmë të gjithë gratë në përvise rurale të cilat ka nevojë për njoftim. Projekti për aparatin e mamografisë do të kushtoj 42.000 euro dhe do të paguhet nga buxheti i komunës së Ferizajt. Sipas drejtorisë infrastrukturës, projekti i rrugës Recep Bislimi mund të finalizohet këtë vit nëse KEC do të zëvendësonte shtyllat e tensionit të lartë me kablo nëntokësor. Projekti i rrugës Recep Bislimi në Ferizaj vështirë se do të përfundoj këtë vit, edhe pse drejtoria e infrastrukturës thot se projekti mund të finalizohet nëse KEC-i do të bënte zëvendësimin e shtyllave të tensionit të lartë me kablo nëntokësor. Ky problem dhe disa konteste pronësore të pasgjidhura kanë vonuar dinamikën e kryerjes së punëve. Ne kemi bënë një kërkesë në KEC-i që të na ndihmojnë në këtë projekt, meqense këtu pajisje nuk kanë qenë të parapone dhe të nderuk në maheret, kemi bo një kërkes që të në ndimane dhe kjetë që dhe po shpresujmë, si mas fjallve, dhe stare ende nuk në i kanë gëmë definitivisht që do të në ndimoj në këtë drejtim të jekëm shtyllat dhe të përfundojmë rogën. Që devijimi në rrugën në Recep Bislimi nuk është bërë. Nuk kena mujtë në me egzikotu për arsye se qështja pronave ka qene pas gjithën në disa vendë. Pronat janë në pronë qytetit, aty ku janë pronë qytetit, ne prestim të vërrejza të tërkona s'kon nuk e kemi bon rende, nuk do të thotë që aty nuk bon, sepse mund të bon të asa. Për shkak të një udhëzimi të ri administrativ, si vjet ka ndryshuar edhe afati i zotimit të mjeteve për investimet kapitale. Andaj, si pas Ilazit, realizimi një pjesë të projekteve të planifikuara nga të hyrat vetanake do të shtyhen për vitin e ardhshëm. Për arsye se të afatin e fundit i kanë caktuar 31 tetorit që mbyllet periudha e zotimi. Për këtë arsye ne nuk kemi mujtë mjetet e tetorit që të shfrytëzojmë, bëjmë zotime për kapital. Po ka projekte të cilat mirën pa përfunduar, zakonisht ato projekte të cilat kryesisht janë me mjetet vetanake. Si pas kornizës afat mesme buxhetore, pritet që në vitin 2015, Drejtoria për Infrastruktur të ketë në dispozicion 7.056.000 euro.
Organizata IMPO i ka vendosur sot një kuror me lule plakës, e cila simbolizonte nisjen e projektit për instalimin e rjetit të gasit për ngroje në Ferizaj. IMPO kërkon që ky projekt i parealizuar të diskutohet në mbledhen e radhës të kuvendit të komunës. Me këtë kuror lulesh, IMPO po i bën homazh plakës e cila simbolizonte nisjen e një projekti të rëndësishëm për Ferizajin, instalimin e rjetit të gazit për ngrohje. Drejtues të kësaj OJÇ-je kërkojnë nga organet komunale që çështja Kosova gazit të diskutohet në mbledhjen e ardhshme të kuvendit, pasi që sipas tyre këtë investimi të paralizuar deri më tani, ekzekutivi i Ferizajit nuk i dha fare rëndësi. Ky projekt që në fillim ishte sulmuar nga opozita e pushtetit të kaluar se ishte projekt ku aksion kishte pushteti atëhershëm e që me të gjitha paqartësitë të cilat ekzistuan qysh në fillim si çmimi i gazit, siguria e pagesave që të bënin qytetarët, u lapa u adresuar. Kosova Gaz ka dështuar të realizoj këtë projekt dhe ne sot po bëjmë homazhe kësaj plake përkujtimore për një projekt që ishte shumë i domosdoshëm për qytetarët, por i parealizueshëm për shkak të jo seriozitetit të investitorit dhe organeve komunale. Kjo plak përkujtimore, e cila ndoshta edhe na rikujton se sa e pa denjë qëndron këtu para komunës për tregu se si mundet një zhvillim, një projekt për zhvillim ekonomik të dështoj në mos menaxhimin e duhur të organeve komunale ose mbikëqyrjen e duhur për pronat dhe asetet komunale. Në maj të këtij viti, kuvendi komunal shtyu vendimin për marrjen e pronës komunale prej 3 hektarësh nga kompania Kosova Gaz, por që atëherë komunarët e Ferizajt nuk njoftuan për ndonjë zhvillim të ri lidhur me këtë projekt. Të gjitha vajzat që duan të marrin pjesë në edicionin e 42 të festivalit Kosovarja Këndon, do të mund të paraqiten në audicion i cili përfundon më 15 nëntor. Kurse 12 këngëtarët e përzgjedhura nga Këshilli Artistik do të prezantohen më 28 nëntor para publikut në Ferizaj. Edicioni i sivjetshëm do të mbahet në Pallatin e Sporteve. Janë duke u bërë përgatitjet intensive për edicionin e 42 të festivalit Kosovarja Këndon, i cili tradicionalisht mbahet në Ferizaj me qëllim të promovimit të artisteve të reja në zhanrin e muzikës popullore. Edhe këtë vit më 28 nëntor, 12 këngëtarët e përzgjedhura nga Këshilli Artistik i festivalit do t'i prezantohen publikut Ferizajas. Enver Haliti, drejtori kulturës në Ferizaj, tha se këtë vit festivali do të mbahet në palestrën e sporteve Bill Clinton dhe tashmë Këshilli Artistik ka filluar të pranoj aplikacionet e para për audicionin i cili do të përfundoj më 15 nëntor. Konkurentet të ndryshme nga mbar vises shqiptare po konkurojnë do të të përpjesmarjen këtë festival. Si që dini si vjetë është viti 22 me rasë që organizohet këtë festival, dhe këtë vit kemi planifikuar që festivalit të mbahet në sallën e sporteve Bill Clinton, në mënyrë që ta kthejmë publikun edhe një herë, edhe t'ja kthejmë shkëlqimin këtij festivali që ka pasur dikur në qytetin tonë. Duke pas parasysh që është i vetmi festival që i dedikohet gjinisë femërore, do të thotë femrës, emancipimit të femrës, për çka është edhe themelu. Drejtori Haliti tha se për këtë edicion është planifikuar një buxhet prej 10.000 euro, mjete të cilat do të sigurohen nga Komuna e Ferizaj dhe nga Ministria e Kulturës. Do të thotë që kemi një buxhet prej 5.000 eurove të ndarë nga Ministria e Kulturës, dhe po mendojmë që edhe Komuna Ferizaj të participoj me një shumë po aq besoj dhe mendimin e disa donatorve që janë të interesuar këtu të Komunës së Ferizajt dhe duke pas parasysh se edhe transmetimi live do të jetë nga sponsori medial i këtij festivali që do të jetë Radio Televizioni Tema nga Ferizaj. Unë besoj që gjithë kjo punë do të përmbyllet me një shumë prej 10.000 euro besoj. Unë kam thënë në intervista tjera se të investosh në kulturë asnjëherë nuk është shumë dhe asnjëherë nuk është tepër, për faktin se të investosh në kulturë është sukur të investosh në një gjeneratë të re, në një kulturë të një qyteti dhe është një ushqim shpirtëror për gjithë qytetin. Edhe këtë vit për cilën artistike të interpretueseve do ta bëj orkestra popullore e ansamblit të këngëve dhe valeve Kastriotët. Shkuas të nderuar, këtu e përmbyllim këtë edicion të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen, mirëmbëjtje.